Kënë flamurat i respektoj, botë, se e kam një respekt për gjithë, po këta e dusha. Ku që zërë. A, kjo është tjetër. A, një flamur i lamë, në gjamë për vetë. Mujë në ndorë, për shqiptarët është një mujë i shajtë, sepse në këtë mujë kanë ndorë në gjarjet e shajta, të cilat u kanë prije njerëzit e shajtë prej 1443 e deri më sot. Këtë folklori është shumë interesant. Janë kriju kur popullë nuk ka pas krim leximi dhe i ka kriju ai person i cili ka qenë shumë inteligent dhe i ka majtë men ato. Foti ka jetu në skenë dhe mbetet në skenë do të me gjithmonë vetëm se ka përcjellë emocionet e popullit. Me kong gurbeti, me kong lirike, me kong epike. Amore presa e sotit, jo presa varon se. Në një rastin me këndu me Bacan e Fat, kur këndon kjo abit në atë ngu, këtë në dhe harroj se këm janis vetë krejt, atë jam probit. Ushe një vetër shqiptar, qatë shqiptari që konë të mor. Unë e kom shkru një kong që se kom publiku dhe se kom këndu halo, fundi i kongës vjen, e bëzot men aty ku s'ka. Inshallah e bëzot i men të na. Inshallah, inshallah. E bëmi bashkë, ofrohem, e dum njën i tjetër në ashtu. Fajnë dhe të shumë. Shqiptar jetë!